Çmimet e naftës ranë të enjten pas shqetësimeve gjithnjëherë në rritje të kërkesës së dobët globale, por edhe rritjes së vlerës së dollarit. Kontratat future të naftës së papërpunuar Brent zbritën në 79.6 dollar për fuçi, ndërsa nafta e papërpunuar e Teksasit perëndimor në SBA zbriti në 74.1 dollar fuçia. Investitorët janë ende të shqetësuar lidhur me ndërprerjet e tregtisë duke pasur parasysh se transportuesit kryesor detar zgjodhën të largoheshin nga rruga e ditit të kuq prej tensioneve të krijuara. Ndërkohë, rritja e rezervave të naftës së papërpunuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe prodhimi rekord vendas i naftës shtuan presionin për çmimet. Për transportin detar, rreth 12% e trafikut botëror kalon në detin e kuq përmes kanalit të Suezit. Megjithatë, ndikimi në furnizimin me naftë ka qenë i kufizuar deri më tani, sipas analistëve, sepse pjesa më e madhe e naftës së papërpunuar në lindjen e mesme eksportohet përmes ngushticës së Hormuzit. Analistët shprehen ndër të tjera se meqense nuk parashikohen shkurtime shtesë në OPEC për këtë vit, çmimet e naftës me shumë gjasa do të mbeten në këto intervale deri në fund të vitit, por duke pasur në fokus të dhënat ekonomike dhe reagimin e dollarit. Ndërkohë, koalicioni i udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara që vendosi një kufi çmimi për naftën ruse, njoftoi të mërkurën se masat mund të ashpërsohen më tej ndaj Moskës.